A e keni vënë re se pjesë e pandarë e fjalorit tonë të përditshëm janë edhe betimet? Madje ato janë aq të shpeshta në bisedat tona, saqë shpesh i përdorim pa qenë fare të vetëdijshëm. Sa herë ju qëllon të dëgjoni ose të thoni për Zotin? Së pari, kur ne themi për Zotin, po bëjmë një betim, por mendja nuk na shkon fare tek pesha e asaj që po deklarojmë. Përdorimi i këtij betimi është bërë aq i rëndomtë sa ka humbur kuptimin e tij fillestar. Për ilustrim, po bëj një krahasim. Nëse keni shkuar ndonjëherë në Vlorë, besoj e keni vënë re se si shoferi i furgonit, kamarieri apo edhe shitësi i lagjes të drejtohet me fjalën vëlla. Ata e përdorin këtë fjalë me të gjithë, pa nënkuptuar domosdoshmërisht një lidhje gjaku apo miqësie të ngushtë. Ndryshe ndodh në zona të tjera, ku fjala vëlla përdoret me kursim edhe tregon një lidhje të vërtetë gjaku ose miqësie shumë të ngushtë. Pyetja është, a po e përdorim emrin e Zotit ashtu si vlonjatët fjalën vëlla? Bibla është e qartë, thotë mos e përdor emrin e Zotit tënd kot. Tek libri i Eksodit lexoj, Nuk do ta përdorësh emrin e Zotit të Perëndisë tënd kot, sepse Zoti nuk do të lërë të pandëshkuar atë që përdor kot emrin e tij. Së dyti, ndonjëherë ne nuk e përdorim betimin thjesht si shprehje kot, por si një mbulesë për gënjeshtrën. Betohemi për Zotin që nuk kemi bërë diçka ndërkohë që e dimë mirë që e kemi bërë, ose betohemi me tepri për të bindur të tjerët se po themi të vërtetën. Po si duhet të veprojmë? A është mirë të betohemi edhe kur po themi të vërtetën? Tek Ungjilli i Mateut, Jezusi mëson kështu. Keni dëgjuar gjithashtu se të lashtëve u qe thënë, mos bëj betim të rremë, por plotëso premtimet për të cilat je betuar para Zotit. Por unë po ju them, mos u betoni fare, por fjala jote të jetë po, po, edhe jo, jo. Gjithçka më tepër vjen nga i ligu. Pra, nëse po thua të vërtetën, nuk ka nevojë për betim. Nëse poja jote është gjithmonë po, edhe nëse joja jote është gjithmonë jo, njerëzit do të besojnë pa pasur nevojë për vërtetim shtesë. A duhet të betohemi për Zotin, për Zotin, për Zotin? Jo, absolutisht jo. Mos e përdorni emrin e Zotit kot, mos e bëni Zotin si vëllain nga Vlora. Mos u beto, por poja jote të jetë po, edhe joja jote të jetë jo.